Edi Rama bëri një provokim të ashpër ndaj opozitës në tentativë për ta bindur që ta votojë reformën në drejtësi. Kush nuk miraton reformën në drejtësi, do të përvëlohet plotësisht kur të shkojë përpara gjykatës së popullit në votime. Por me gjithë këtë paralajmërim, ai e quajti Partinë Demokratike një opozitë pa boj. Jeni pa boj, s'keni asnjë lloj boje në raport me të vërtetën dhe raport me publikun shqiptar. Sa i përket byros së hetimit, Rama debatoi me dy deputet demokrat, Paloka e Halimi. Partia Demokratike është njohur me një projekt ligj, ka dhënë dakordsinë e saj për këtë projekt ligj mbi byron kombëtare të hetimit dhe në të njëjtën kohë na thonë që dhe Partia Socialiste është njohur me projekt ligjin dhe ka dakordsinë e saj. Unë pikërisht të e ngrita në konferencë kryetare për ditur se ku jemi, se nuk vjen ky projekt ligj në parlament me që ka dakordsinë e gjithëve. Ju flisni çat doni, thoni si doni, shpifni sa doni, fyeni, shani, sajoni, çfarë doni, ne nuk kemi betej për ju mbush mendjen juve. Byroja Kombëtare e Hetimit është, po ju përsëris, në programin ton si parti, në programin ton si koalicion qeverisës, dhe është pjesë e një procesi që doni ju, zdoni ju, do të shkoj përpara. Për byron, kotë shiesh. Thua tani që nuk na i lejon ne komisioni, nuk na le tani Fatmiri që ne ta miratojmë byron. Po ha njëri këtë gjithë? Historisë së byros ka pak i vuri krye parlamentari Ilir Meta që kërkoj një draft nga opozita. Atë variant për cilin Partia Demokratike është dakord, ajo mund të depozitoj në kuvënd dhe nërko ajo variant mund të ndjeki rrugën e vetë si pas procedurave parlamentare.